Po pjesa e këmbëve, mirë jo? Po se më duket se më thej që këtë duhet ta kisha pak më shtrembur. Pak, okej, në më thëmë tani jam në regullë si pozicion. Mishtë dashur ne jemi zhvendosur në studio dhe unë e kam marrë pozicionin ideal, perfekt të qëndrimit të një femre. Ashtu si kurse e keni kuptuar, këtu pranë meje, është drejtoresha e shkollës së baletit në kryeqytet, Blerina Arbana, përshëndetje mirë se ka ardhur. Nderë dhe kënaqësi që të kam këtu, sepse përpos këshillave që do japim për teleshikuesit, edhe vetë do përpiqem që të përfitoj disa prej tyre, apo jo? Patjetër, pse jo. Është bukur që ta nisim mëngjesin e së hënës së bashku dhe aq më tepër me një temë të tillë, qëndrimi në përditshmëri si balerinë, sepse ne femrat gjithmonë kemi fiksim, do thosha unë, ato balerinat kur ecin në rrugë apo ndoshta kur performojnë edhe në skenë, por gjithashtu edhe duam që të mbajmë trupin drejt për të mos patur efekte negative në shëndet. Ke shumë të drejtë, edhe unë përshëndes dhe të falenderoj për ftesën. Faktikisht të qëndrurit balerinë ka si qëllim jo vetëm sikur ne e dim që balerinat dhe baleti është arti më human, ku trupi dhe shpirti bashkohen dhe vijnë në shërbim të zbukurës, po ka bëjmë elegancën. Balerina ka disa karakteristika të veçanta. Unë do doja të thoja disa nga ato që janë dhe mbase më kryesoret, thjesht sapo i marrin në shkollë baletit, janë disa matje antropometrike, që dihet që balerina duhet të ketë ato paviomin, duhet të ketë shahun, që është ajo hapja e balerinës, duhet të ketë një toraks, pra pjesa e shpinës që duhet të gjithmonë e hapur. Dhe po të shohësh, po të jemi në një ambient, të shohësh balerinat që ecin, ti shumë shpejt e kupton që ato janë balerina. Nga mënyra se si ato ecin, gjithmonë ato ecin me këmbë të hapura, vibërna që ne përdorim në gjuhën e baletit, dhe ka një qëndrim goxha të këndshëm që ti përsëri e kupton që janë balerina nga vendosja. Për shembull, unë këtu kam dhe Enxhi, dhe më bëj një demonstrim. Po, ne përshëndesim Enxhi Shima, e cila është balerinë në vitin e fundit apo jo, maturante, më shumë ether për provimet Enxhi. Sot ka ardhur që të na demonstrojë ato që mësuesja e saj do të na tregoj. Për shembull, Enxhi mund të ngrihesh, lutem. Enxhi? Po të shikosh, Enxhi sapo është vendosur, është impostuar në pozicionin e tretë. Një njeri kur i shikon, pra ky është pozicioni i tretë, është një pozicion i tretë që përdoret në gjuhën e baletit. Dhe të gjithë balerinat kështu qëndrojnë. Ti mund të mendosh që ka një vështirësi absolutisht, ajo është më e lirshme se kur. Nëse balerinat ecin, mund të bësh Enxhi lutem një ecje, ja, op. E shikon, balerinat ecin pak me këmbë të kthyer anash. Po mirë, edhe në të përditshme ecin kështu vajzat? Në të përditshme pak a shumë. Po është e bukur kjo? Po është e bukur sepse ne gjithmonë dhe kur dihet që baleti është open, është i hapur, dhe detyrimisht duke punuar përditshmërisht me ato plien dhe me plien që ne kemi gjithmonë që gjithmonë në balet është kryesorja dhe pozicionet që janë të hapura, pra janë vibërna, detyrimisht pa dashje, instinktivisht krijohet ajo mënyrë të ecurit tek balerinat. Ecur tek balerinat, po. Është korrekte që edhe femrat e tjera gjatë përditshmërisë së tyre ta përdorin këtë lloj të ecurit? Jo, këtë lloj të ecurit jo, sepse nuk e sugjeroj për të ecurit. Unë sugjeroj gjithmonë shpina duhet të jetë e kapur. Qafa duhet të jetë gjithmonë, ne gjithmonë krijojmë këndin 90 gradë. Nga pjesa poshtë mjekës, pra te gusha dhe te pjesa qafë duhet të krijojë një kënd 90 gradë. Shikimi është gjithmonë drejt i balerinave. Gjithmonë jam pak sa, ne e themi gjithmonë balerinat ka një shikim tendencioz, janë pak mikluse, dashje pa dashje, domethënë sepse detyrimisht të bën profili i tij. Ato sidomos balerinat duhet të kenë një memorie fantastike, sepse dihet për të debutuar në skenë, ti duhet të jesh i aftë, të dish domethënë të mbash përmend. E pashmangshme. Ah, bravo. Duhet ta kesh këtë dhunti natyrale. Atëherë Enxhi, fillimisht qafa duhet jetë drejt apo jo. Pjesa e mjekrës duhet jetë deri diku lart. Shikimi duhet jetë i thellë dhe i drejt për drejt, po edhe kjo pastaj ka të bëjë me njerëzit. Është arma jone. Është arma juaj e fortë. Që ti e ke mësuar vetëm pasi ke hyrë shkollës së baletit? Së baletit, patjetër, me kalimin e viteve. Si ja bëre që e mësove Enxhi? Na zbulon sekretin. Eksperjenca, falë zyshbelës, eksperiencave tona në skenë, duhet të mësosh të komunikosh dhe të shprehësh me anë të syve, të shprehësh publikut emocionin që ti ke për brenda, sepse ne nuk kemi fjalë. Ne nuk kemi fjalë, ne kemi lëvizje, shprehim nëpërmjet lëvizjeve dhe syt janë ato që na shprehin emocionet. Keni fjalë, po ti na ke thënë shumë fjalë sot. Tjetra pastaj, pjesa e shpatullave. Toraksi. Pjesa e shpinës. Është shumë evidente, domethënë tek një femër normale, sidomos kur veshim këto bluzat me dekolte apo fustanet. Në ato, faktikisht, për këto në balerinë përdorim shumë por de bra. Janë disa thyrje të Enxhi mund të bëj por de bra. Por de bra ka të bëjë komplet me pjesën e shpinës dhe gjithmonë, madje po të shohësh në shekullin e 16 kanë qenë ato fustanet e gjëra dhe të shkurtra. Në shekullin e 17, 18 dhe 19 kanë qenë ato fustanet që janë më të gjata dhe detyrimisht duart e balerinave Enxhi
gjithmonë i themi vendoseni si për fustaneve. Ndërsa sot nëse femrat i mbajnë duart, kështu duket sikur janë pa punë, edhe merren vetëm me veten e tyre dhe kanë lyer thonjt. Kanë bërë manikyr. Po një qëndrim korrekt në gjithë staturën e trupit, që thot pjesa e shpatullave, gjithmonë që në vogël, edhe e shpinës. Edhe e shpinës, barku është gjithmonë është futur brenda, madje ne themi do të krijohet një lloj boshllëku nga barku tek stomaku. Gjatë punës kur ato punojnë në lev, pra në përditshmërinë e tyre, nga barku dhe stomaku krijohet një lloj vakumi, një boshllëk. Ajo që është kryesore për balerinën është pjesa e mbrapme, pjesa e mesit. Pjesa e mesme dhe pjesa e barkut duhet të jenë të dy të pothitura kaq shumë sa që ti kur ti demonstrosh ato lëvizjet e tua, duhet të marrësh të gjitha bashkë. Pra, deri diku ju ecni që të thyera. Jo, ajo thyrë duhet shumë në baletin klasik, sepse më tepër është në ato danset latina, danset standarde, ndërsa në baletin klasik është e kundërta. Duhet të jesh fiber. Do të jesh plak. Enxhi, ulu fillimisht sepse ndoshta do kemi mundësi që të vazhdojmë me demonstrimin, por unë dua ta pyes Blerinën se si mund të përshtasim ne, cilat janë rregullat që zonjat apo zonjushat duhet t'i bëjnë në shtëpi, t'i realizojnë me ushtrime fikse, edhe që mund t'i realizojnë, pastaj mund të shndrojnë organike të gjitha këto veprime dhe gjitha këto sjellje për balerinën. Do të thoya gjë më elementare, ajo që është dhe më kryesore madje për të gjithë për të qenurin femër, është të dish të qëndrosh drejt, të impostuarit. Pra të dish të mbash shpinën, të rish të tërhiqesh lart dhe gjithmonë të kesh një shikim pak a shumë tërheqës. Është një lloj elegance që mbase është edhe e mbrojtur dhe po të shohësh, po të bëj një retrospektiv. Unë bëj një retrospektive testime, unë jam fëmijë, babai kam pas balerinë, dhe është diçka genetike. Megjithëse në këto periudhat e fundit, domethënë gjithmonë ne vetë artistët nuk i bëjmë vetë fëmijët tanë balerinë. Kjo jo që nuk e duam, por dihet mbase edhe fëmijët tanë nuk kanë qenë të atin lloj niveli për të debutuar në skenë, por unë të thoja kryesorja është të dish të mbash shpinën. Të dish të jesh tërheqëse dhe një delikatesë. Shpinën drejt, sepse shpina gjithmonë janë dy shpatullat vendosen, domethënë hapen. Nëse unë do të mundesh aty të hapësh shpatullën e djathtë dhe shpatullën e majtë, dhe gjithmonë këtu krijohet një lloj, siç e përdorin ky brezri tricepsi këtu poshtë. Dhe kjo ka atë shpinën, palestër. Po në gjithën kohë ajo demonstrohet dhe bëhet dhe me anë të lëvizjeve të ndryshme që zhvillojnë në balerinat me pjesën e krahëve. Këto dy shpatullat duhet të jenë në të njëjtin nivel, edhe domethënë të krijohet një hapje, madje ne kur i marrin fëmijët e vegjël, duart e mia po ti të shohësh, unë i fus në një shpatull dhe në shpatullën tjetër dhe krijoj një hapje komplet të dy shpatulla dhe krijohet impostimi me një shpinë të hapur si plak mermeri. Se mos pastaj na bëjnë Barceleta na tregojnë që je krenare që rri kështu. Jo, absolutisht. Kjo është tamam ndenjura balerinës. Kjo është kryesore. Në moshën e adoleshencës ndodh që vajzat nuk e di, po fillojnë ndryshimet fiziologjike dhe ato fillojnë kruse. Ke shumë dhe është gjë më e gabuar. Dhe këtu ne prindërit duhet kemi shumë kujdes. Aty pastaj formohet trupi dhe shumë vështirë krijohet pastaj një trup skolioz. Pra krijohet ajo shpatullat komplet krusen ose skoliozë që e përdorim neve dhe është shumë e vështirë për të riparuar. Prandaj unë i këshilloj të gjithë nënat sapo ato të shohin vajzat e tyre, domethënë që mundojnë të mbajnë këtë trup skolioz gjithmonë, tak një pickuar, tak edhe gjithmonë shpinaj. Të bashkë kështu. Sikur vjen nga mama i nuk është të dhëmë shumë. Sepse është shumë e vështirë kur fëmia arritet, nuk bëhet. Po nuk e di, përdorin nga këto drasat e drejta në momentin që ti nuk qëndron ashtu siç duhet. Ne përdorin, kemi raste që kur kemi fëmijë që kanë kështu probleme, detyrimisht përdorim, madje unë mbaj mend për veten time, kam pas përdorur, më vendosë babai im një dras, dhe atëherë nuk kanë qenë kushtet që janë tashmë, sepse tashmë mund t'i blesh, i ke në dyqan, dhe lidhej me ripa dhe edhe fleja me të. Sepse unë kam pas pak problem, kam qenë pak skolioz në pjesën e shpinës. Gati 2 muaj shu kam fletë. Pra, sa orë në ditë mund të mbajmë neve atë drasën e drejtë? Mund të mbash, nuk rekomandohet me orë. Nuk është shumë rekomandoshme me orë. Sigur ti ta mbash për shembull 10 minuta në mëngjes, 10 minuta mbas dite, pastaj mund ta shtosh pak ditën tjetër e kështu me radhë derisa. Mjafton që ti të vendosësh qëllimin vetes që do të qëndrosh drejt dhe pastaj e ke gjithkohës mendjen aty. Thjesht kesh vëmendje. E kap veten matë kur je kështu. Ja, edhe bravo. Dhe në këtë moment thjesht po ti je e vëmendshme tak impostohesh dhe direkt qëndron. E qartë. E kuptova trukun e shpatullave drejt, po pjesa e barkut? Pjesa e barkut. Janë disa ushtrime faktikisht që zhvillohen në pjesën e barkut. Jo të gjitha zonjat e kanë atë barkun e tonifikuar, e kanë ashtu siç duhet. Por shumë mund ta zhvillojmë bashkë. Fillojmë bashkë të marrim frymë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 kështu. Për shembull. Merr frymë, unë do po numëroj deri në 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tash gradualisht nxirre frymarin 10, 9, 8, 7, mbaj, 6, 5, 7, 4, 3, 2, 1. Merr frymë. Da kapo. E bën edhe një herë tjetër. Edhe një herë, okay. Dhe këto të krijojnë muskulaturë të brendshme. Po sa herë duhet i bëjmë ne me këto në ditë? Këto mund ta bësh 20 herë në ditë, është shumë e mirë. 20 herë në ditë, me nga sa?
20 herë, 20 herë. 20 herë gjithsej. Në mëngjes, kur të kesh kohë të lirë, mbas dite, edhe para se të kesh gjumë shumë e këshillueshme, sepse të hapet komplet. Edhe një herë unë me Enxhin që ta mësojnë teleshikuesit tona, po të tre. 1, 2, 3. Okej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Po ta bësh këtë, jam për dominale të brendshme. Kjo është një sekret që e bëjmë balerinë. Nga barku të shkojmë tek këmbët. Tek ecja. Për shembull, tek ecja, para se shkojmë te ecja, në shekullin 16-17, balerina qëndronin kështu. Edhe vajzat përgjithësisht qëndronin kështu. Qëndronin me këmbët e mbyllura kështu. Madje edhe prindrit tanë në atë periudhë kanë qëndruar kështu. Më vonë në shekullin 18-19, këmba mbi ato ndryshimet. Tani kjo këmba gjithmonë pak a shumë kjo këmba e brendshme është pak si e pjerrët. Më e pjerrët. E pastaj vendoset tjetër. I Mua jepet shumë tek samari nuk më lejojnë këmbës. takat, kështu që do mbaj kështu. Okej. Ndërsa të ecurën, Enxhi të lutem do të ngrihesh pak në këmbë që të na demonstrojësh të ecurën korrekte, jo prej balerine, po prej një femre. Nëse do di Enxhi ta bëj për një femër normale, sepse Enxhi është mësuar tash, më vetëm vivën na di të ecë. Enxhi normal me këmbët pak brenda. Me këmbët pak brenda. Mos shiko poshtë, edhe një këtu të ktheu mbrapsht, sepse po demonstrojmë diçka për një njerëz, për një femër të thjesht, jo balerinë. Po ta shohësh për shembull, Enxhi nuk lëviz. Kemi ja femra ku ecin rrugës e hop, kalon në orient, ke edhe plot që hop, po ta dallosh. Vërtet, na merr ana ndonjëherë ose ana e çantës. Po bëri një lloj lëvizje të tillë ti mendon domethënë se tërhiqte ti, absolutisht ja. Ajo koreksia, saksia, sepse jo më kot baletin është shumë i rreptë dhe ka jashtë zakonisht ka sakrifica. Kur ecën kështu? Absolutisht. Kur lëvizin vetëm këmbët dhe pjesa tjetër e trupit? Sepse jo absolutisht nuk janë ngurtë. Enxhi mund ta demonstroj. Enxhi? Hapi syrin Enxhi. Po mirë, ja. Enxhi ditë tërheqi edhe pa lëvizur. Sepse janë të gjitha ushtrimet që janë shpërhit që ajo ka, dhe që i ka fituar nga eksperienca. Dhe me anë të gestikulacionit Enxhi arrit të komunikojë jashtë masemje. Për shembull, është edhe një truk tjetër në pjesën e sipërme të fytyrës. Të dy mollzat tërhiqen lart dhe ti do të kesh një lloj tërheqje këtu tek skalpi i kokës. Tak. Dhe nëse tërhiqen mollzat lart, detyrimisht është tërhequr edhe vetlla sipër. Po si e bëjmë tani? Unë ti që ekzistojnë këto llastiqet e vockla që kapin dy anët e flokëve. Ato pak a shumë përdoren sidomos tek knuset, i vendosim ato llastikët ose kur. Edhe këto e tërheqin vetëm edhe mollzat gjithashtu. Këto janë ushtrime që s'kena me fare për llastik. Mund t'i bësh vetë. Po si janë ushtrimet? Do me thënë, brenda vetës tënde ti duhet të tërheqesh në pjesën e sipërme të kokës. Po të më shohësh, unë jam tërhequr ndërkohë dhe vetëm kanë shkuar lart. Nuk tërhiqem dot. Është e brendshme. Do me thënë, komplet tërhiqur dhe që deri këtu lart, dhe ndërkohë hape këtë dhe shkon dhe qëndron. Si manekin, pak a shumë ndesa ushtrime, të hapësh të ngrirë të gjithë fytyrën. Pak a shumë kur vendosim maskat. Një gjë që duhet ka masë efektin që ti e vendos vetë. Dhe kjo ndikon shumë pozitivisht edhe për lëkurën. Okej, Enxhi, e aty ulesh këtu që mos të na lodhesh në këmbë, edhe pse ti profesionin të tillë e ke. Krahët, Blerin, sepse ndodh që mund të kushtojmë vëmendje të gjithë pjesës staturës së trupit, por harrojmë krahët dhe na ikin njëra këtë tjetra ndej, po për një femër nuk është se ngjajnë shumë bukur. Ke shumë të drejtë, ne në balet e përdorim, sidomos edhe kur bëjnë hallakatje të tepërta. Hallakatje. Në gjuhën shqipe, nëse mund ta shikojmë. Është e vërtetë, unë faktikisht dhe në kushtet e shtëpisë për krahët mund të bësh ushtrime vetë. Ja këtu në divan ku jemi bashkë, të dyja së bashku, mund të mbash krahët dhe fillon atë shtrëngimin e brendshëm. 20 herë duke ulur për nga poshtë, por duke shtrënguar të njëjtën gjë. S'po bëj mundje. Absolutisht. Dhe po të shikosh, tu të krijohet, është ky krahu balerinës komplet, është një fibër që tu krijohet, është një muskulaturë e balerinës që gjithmonë edhe po dal godasësh poshtë, ajo nuk lëviz. Dhe kur ti të krijon këto lloj muskujsh, ti edhe kur do ecësh detyrimisht nuk ke pse të lëvizësh, nuk të marrin krahët. Pra gjithmonë ke posturën sepse dihet, nëse ti e ke toraksën të mbajtur, shpinën të mbajtur, ke mesin lart, qafën drejt, shikimin qafën përpara, këndin 90 gradë që krijohet tek mjekra, detyrimisht nuk ka pse dhe qafa madje, unë them vajzave të mia. Edhe krahët kështu. Jo, balerina është një truk gjatë punuajit dhe këto krahët dhe këmbët janë degët e saj. Është interesante se sa elastike duket në të përditshme edhe në sken, aq edhe deri ku e ngurtë është, por jo ta transmetojë ngurtësinë në lëvizje, po të drejtë se balerina ato që e bën magjike janë dhe puantet. Ja që kanë vesh puantet janë ato që bëjnë të magjishme dhe ku balerina deputon mbi puante duket sikur fluturon në skenë. Dhe e gjithë bukuria e individit është të ditë të transmetojë emocion
sepse pa emocion ti nuk arrin të kuptosh çka ajo bën. Ecja në majtë të gishtave është apo jo korrekte? A duhet apo jo që ta mësojmë neve kur jemi në shtëpi zbathur ose me çorape, të ecim në majtë të gishtave në mënyrë që nuk e di, edhe trupi të ketë një lloj ngritje, një lloj lartësie për t'u impostuar. Ecja në majtë të gishtave nuk është që ndikon negativisht, ndikon pozitivisht sepse ajo të formon dhe pjesën e pulpës. Për shembull në gjuhën e baletit deri në moshën 16 vjeç zhvillohet tendina, që është athema e akilit, që është pjesa e tendinës poshtë me disa roleve të ndryshme, pra që është ai pullu palsi që ne e përdorim në gjuhën e baletit, ku janë gishtat të vendosura, ti mund ta ulësh temën, e ngren, e ul, e ngren disa herë, këtë që mund ta bëjë edhe një njerëz në familjen e vet, dhe kjo ndikon shumë edhe në zhvillimin e pulpës. Bëhet ajo pulpa e bukur, e tërhequr, dhe po ti shohësh balerinat kur ecën e kanë të tendosur gjurin. E kanë nesh masë të tendosur gjurin. Nuk është që e bëjnë. Nuk vjetër e diferenca, absolutisht, po e kanë sepse detyrimisht gjatë punës ne kërkojmë gjëja kryesore në balerinë është futja, tendosja e gjurit brenda. Pyetjet e tjera që lidhen pikërisht me këtë temë. Shumë femra duan që përpos të mbajnë trupin në formë dhe të ecin shumë bukur të merren edhe me sport, merren me aktivitet fizik. Por dëgjojmë shpesh nga specialistët të thuhet se sporti ta prish trupin. Pra forcon vetëm muskulaturën e një pjese, edhe pjesën tjetër pastaj e lë paksa në harres, kështu që ty fillon deformimet edhe rrjedhimisht deformon edhe qendrimin tënd. Apo jo? Jo vetëm sporti, unë e them vajzave të mia dhe baleti, nëse ti nuk di të punosh, dhe baleti të prish trupin. Që do thotë gjithmonë kur punojmë, por shumë flas në profil në zanatin e baletit, kur ne ulemi në demi-plie, është pjesa e tazit, janë dy kockat e tazit, të baçinit, nëse ti kur punon demi-plie, e mban, bravo, janë kockat e baçinit, nëse ti e mban në demi-plie, mund ta demonstroj Enxhi, që ta kuptojmë dhe çfarë po flas. Nëse vajza ulet në demi-plie dhe ulet kështu, atë çfarë ndodh? Ajo gjithmonë deformon pjesën këtu. Sepse gjithmonë unë e them dhe vajzave të mia, baleti është si zgjerohet? Zgjerohet detyrimisht, sepse ti gjithmonë në të njëjtën kohë do punosh vetëm kështu në këtë këmbë. Dhe çfarë ndodh me këmbën tjetër? Dhe gjithmonë një këmbë është më e gjerë se sa tjetra. Dhe gjithmonë baleti është simetri, nuk është asimetri, sepse Enxhi ka bërë një asimetri. Po këto janë disa detaje, por që janë jashtëzakonisht që duhen mbajtur nga balerina. Po kërkon shumë teknikë. Dhe sikur nga balerina detyrimisht, sikur edhe nga balerina, e njëjta gjë ndodhet në sport. Nëse ti nuk di të vraposh, ose nëse ti shkon për vrap dhe nuk shkon me atlete adekuate për vrapuar, atë të ke dëmtuar trupin tënd në radhë parë. Dhe ne kemi disa gabime, më shumë shpenzojmë lekë në gjëra që nuk duhet të shpenzojmë dhe nuk shpenzojmë lekë në gjëra që duhet të shpenzojmë. A duhet të shkojmë në palestër edhe është e përshtatshme që palestra për femrat të realizohet edhe me anë të këtyre veglave, peshave? Ajo është individuale. Unë për shembull nuk shkoj në palestër. Do thuash ti ke balet. Unë kam 20 vjet që nuk kërcej, unë detyrimisht domethënë merrem për ditë me baletin, sepse edhe unë kam palestrën time, por merrem me nxënëse. Po nuk është që kam atë lodhje fizike. E trupin është aktiv, është vetet në formë. E rëndësishme është të dish çfarë, të dish bësh alternime, të dish dhe të ushqehesh. Kjo është gjë e rëndësishme për çdo njeri, vetëm për balerinat. Më kupton? Sepse ne vërtet shpenzojmë, po nëse ti ato që shpenzon e rimerr me një ushqim jo adekuat, atëherë çfarë ndodh? Po patjetër që do të shkon pastaj disa kilogram më tepër që do përpiqeshim shumë të hiqnim edhe do të rifitonim në po të njëjtën mënyrë siç i hoqëm. Ju këshilloj shumë ujin, uji është shumë i domosdoshëm, madje unë çdo mëngjes pi 3 gota ujë. Domethënë ujin ne kemi goxhat të këshilloshëm për baletin. Sigurisht edhe për të gjithë njerëzit uji është shumë Prapë, uji dhe ushqimi, pastaj aktiviteti fizik, por që duhet patjetër me një specialist aty që të ketë teknikë. Aerobia, shërben? Aerobia është shumë e mirë. Për shembull, unë kam shumë vajza që dhe shoqet e mia që nuk janë balerina, thonë Bela fillova fitness, mbas 2 muaj që lash, më ndodhi e kundërta, u shëndosha më tepër. Pra, dhe marrja dhe lënia nuk është e mirë. O duhet merresh nëse ti fillon diçka, të fillosh dhe ta vazhdosh, ta kesh në vazhdimsi, ose më mirë mos e fillo fare. Unë i rekomandoj pse ato që nuk kanë mundësi të shkojnë në fitness, mund të vazhdojnë në liçen artificial, mund të ecin sa më shumë. Mund të zgjosh në 5 të mëngjesit. E balerinat kështu bëjnë. Po ecin të bëjnë vrapë, zgjedhin vetë pastaj varet nga fuqia. Në shtëpi, dish të merresh me shtëpinë, domethënë dish të merresh dhe me veten tënde, kjo është kultura edukatë. Aerobia në mënyrën e qëndruarit edhe në ato elegancën që transmeton një balerinë në përditshmëri. Ka influencë, ka ndikim apo jo? Edhe ka ushtrime që duhet i kufizojmë sepse nuk na bëjnë mirë? Ka ushtrime, për shembull, ka disa femra që kanë shumë probleme për sa i përket femrat që janë me hernia diskale. Nuk janë të këshillueshme shumë ushtrimet abdominale që janë për barkun. Sepse detyrimisht është hard disku, dhe detyrimisht nëse hard disku ti e ke të shtrëmbëruar dhe ti bën sforcë në abdominalet, atëherë detyrimisht ti shkatëron shtyllën tënde kurrizore dhe të rrof pastaj për të pasur domethënë një bark me muskuj.
Pra duhet kemi shumë kujdes, çdo duhet të këshilluar, nëse ti arrin gjatë punës, kur ti je duke punuar, madje për shembull kur ne punojmë shumë për pjesën e brendshme të kofshës dhe për pjesën e jashtme, sikur edhe për celulitën, sikur të gjithë, duhet të kesh shumë kujdes, nëse ti ke disa therrje të brendshme që janë këtu poshtë në shtyllën kurrizore, stop, nuk duhet vazhdosh, sepse nuk është e mirë. Po këto ushtrimet të cilat ne demonstruam sot, qoftë për shpatullat, qoftë për barkun, qoftë për këmbët, a janë universale që do thotë zonja që ndoshta mund të vuajnë nga osteoporoza, nga spondiloza, romatizma, kjo ndikon pozitivisht, absolutisht jo, sepse thjesht po ta provosh, ndjehesh larg dhe madje si puna sa një që është i gjatë dhe një që është i shkurtër. Fat ndjehesh sikur me frym, sikur është ajo vakumi që krijohet dhe emocioni që unë ty të transmetoj kur debutoj në balet, të krijon një boshllok ku një balerin dallohet nga një balerin që nuk të transmeton emocion. Po, një që është profesioniste dhe që është shumë shprehse në gjithçka në interpretim edhe i qeshin syt pastaj. Edhe sikur mos na shohoj në Enxhi teksa është në sken, ne duket sikur ajo po na ha me syet, në thonjë za kjo. A vlen për të gjitha grup moshat, Blerina që thotë, a jemi ndonjëherë vonë për të nisur edhe për të mësuar trupin se si të qëndrojnë në mënyrë korrekte? Mai dire mai thon italianët, asnjëherë nuk është vonë, themi edhe neve, absolutisht jo. Çdo gjë pyetja ishte e qëllimshme sepse deri diku e dia përgjigje, po ndoshta nëse kujtohesh në moshën 45 vjeçare për të qëndruar drejtse dhe për të marrë me këto truke të vockla, asnjëherë nuk është vonë, shkenca ka evoluar sekondër dhe njeriu, pse jo, nuk ka asgjë të keq. Mirë, ke një mesazh të fundit për të përcjell për gjithë teleshikuesit? Unë ju falenderoj, është një kënaqësi, ju ndjek gjithmonë. Faleminderit. Në këtë rast, më jepet rasti Enxhi faktikisht më ka fituar dhe mbajshoj teatr. Oh, shumë sukses Enxhi. E vështirë sfida. Dhe ju uroj gjithë mësuesit e shkollës baletit për punën, disiplinën artistike, për gjithmonë profesionale që ushtrojnë me nxënësit. Unë falenderoj shumë të dyjave, Enxhi edhe një herë shumë suksese në vazhdim. Shumë faleminderit. Sepse ishin këshilla vërtet të vlefshme, sidomos për ne femrat. Do të shkojmë miq dashur tani në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.